realizohet prer të parë në qytetin e Pogradecit kampionati I shahut në shkollën nënvjeçare Kolkosi. Në këtë kampionat pjesëmarrës ishin nxënësit e shkollave nënvjeçare të qytetit. Në fillim të këtij kampionati u hodh sorteu I cili përcaktoi se cilat shkolla do të ishin pjesëmarrëse, ndërkohë nxënësit u njohën edhe me rregullat e lojës. Klevit Cane, drejtori I klubit Shumë Sportësh, Aulona Molla, specialiste sporteve dhe Ilir Prifti, trajneri I shahut, u shpreh se ky kampionat është I rëndësishëm për krijimin e një ekipi shahu pogradecar që do të përfaqësojë qytetin në kampionatet kombëtare. Sot ne organizojmë kampionatin e shahut. Qëllimi I kampionatit është për të zbuluar talentet e reja dhe për të krijuar sportin e shahut që të përfaqësojë Pogradecin në kampionatet kombëtare. Ky lloj sporti është individual, që thotë nxënësi më I mirë, sportisti më I mirë fiton çmimin. Ky është një kampionat që zhvillohet mbas një kohe shumë të gjatë, se vim nga një pandemi e thellë dhe kushtet ishin shumë të rrepta. Vlen për t'u falendëruar zyra arsimore, drejtoritë e shkollave pjesëmarrëse, klubi Shumë Sportësh për bashkëpunim, bashkia që I lejoi këto. Dhe shpresojmë që kjo pandemi të largohet dhe ne të shkojmë drejt aktiviteteve edhe më të shumta, se ky është një ndër të parët në këto kohë të vështira. Sporti I shahut është një sport që luhet në çdo lloj moshe. Qëllimi I këtij kampionati është të zgjedhim elementin më të mirë, të cilët shpresoj shumë edhe me lejen e prindërve që të jenë bërthama e ekipit të Pogradecit. Sepse në qoftë se ata do të marrin pjesë në ekip, do të mësojnë edhe atë që quhet shkolla e shahut ose teoria e shahut. Ka shumë rëndësi për faktin sepse ata do të bëhen tamam profesionistë. Me shpresë, me mbështetjen e klubit, të cilin e falenderoj shumë, me mbështetjen e bashkisë, të bëjmë edhe federimin përkatës dhe ky ekip të përfaqësoj në kampionatet ekipore kombëtare qytetin e Pogradecit siç është përfaqësuar dikur. Tradita e Pogradecit në lojën e shahut është shumë e hershme dhe ka pasur elemente të cilët pavarësisht moshës së vogël kanë fituar titujt të lartë. Ekipi fitues do të përfaqësojë qytetin e Pogradecit ashtu si dikur.